Mirëmëngjesi. Oj, ku je oj zoj? 86 euro. Spreje kanë çmimet. Kanë hy valoj shoma. Kushtrejte me malë. Po, të ve. Inflacionin, havo. Infla? Ngrilja çmimet, sa di. I kynash i këtaj? Ja, me gjyllë. Asë është e emunës, ha? Emlë e emunës ve. Pa, një shpak pipi. Ti e gjyllë se ko ke lukë, ko ke tije. Jëm tesh. Ta shkruva një SMS, pa nuk ma këthevem. Mua, valohi, lule. E, u, Gjyli, ku mlon telefonin mre në azar më mushës, s'kena mi. E kamet telefonin pa bateria, po. Po, ty be. E pse t'kamet telefonin pa baterie, i se vdi. I met Gjyli se të natën, të nditën, të shkru me atë qazimin e Bavarisë. Lule, bre, me qëso pak që të se ta kërqu shëqiri. E gra. E kam një lajmë të mirë. Ha? Sët është ditë e madhe. Ditë pazari, po. Po, ditë pazari, po. Sët kanë ardhë ambasadori me na vizitu qendrën e drejtave të grave. Viktimat e dhunës. A ju ja jo, june? I huje është. Së buhe këta? Ja! Ju japin grënë të donacione. Ani me a? Po, pa më në ambasadorin të presi mirë. Vishpa, kadal. Po, të kërë për mirë. Po, lullet e për qopti. Po, e, unë e puthi. Po. Shelshej pa puthi. Vishpa, Gjyll, a, the, a, është ambasador. Po, moshkës. Po, po, kokush e përqof, nuk është ambasadori, është ambasador. Kokush e përqof. Ti përki qëtë me dy lukë me hongët, po më dëgët. Aj, së di, gëmë veç pak. Kër moshkëli e puthë, moshkëli në atë ambasador, atë huj kanë të shumë respekt, së di, ja po kuptan. Ashtë ma ndryshe. Ani, dhe në sens, të është po... E të shtrim të pi, të pi, o burën. Me te pijatë matë të mirë që janë, shaj respekti. Po, dohet. Po, dohet mi a pregatit një specialitet ambasadorit të mirë. E di, një pizë për tja qësë. Jo me qëfare. Margarit. Margarit. Po, se ta nuk hojnë me shekësisane. Jo me qëfare pizë për ka dalë në kena... Jo se e italionë, diqka. Sushi. Sushi? Se jo? Oh, zëte malo. Ne, ure zbuk. Ja, diçka traditional food. Po, pro. Of Kosovo. I që jesun pite, ndashkoll pite, mantia. Pa na myte, i se di pite, mantia, është dhe diti e këkala bënd. Diçka tjetër. Kërlon me dukqa. Jo, më s'ku. Ne, specialitet me traditat loshta. Pelos, o, e gjitha, Gjyll. Ama ke bli mozën e bëllitës? Pa. Gani. Sufra. Pa. Flija. Mesaq, flija. Mesaq, që të di dur ka me qitë, që kur të e hanë ambasadori. Pasë së sërë, me të rotë të lekë, i njërës. Ishpak, e mujna dhe që ka me dhona i dorohët për e ti qka. Lule. Na i goblen. Jo, ne me marë përsipe me menu ambasadurit me a jep një dhërot speciale të shka. Që sa herë të shaj atë dhërot me menu për neve. Në shola vesh në i farë qeremi dhe ju. Jo. Qa se farë menime kite. Jo, bre, jo, ja jepu flamurin. Flamurin. Flamur ki duja ja jepin. Jo. Kur vjen ambasadurit, na jepu më dhërot e kemi ku me menduhe. Po ma spori nga qëmi të bojmë gotë e venin këto, të shtrojmë të piha o borin, shkrojmë të imprezeren, e dreshim e me të esha këmëtare, e të presëm që është masë mirë të. A përshkrojmë imprezeren, a? A në propi dojnë a punë, unë e përbëj flinë, të ka pëshi që aty lojt diqka, Gjyllë të pije që qajmë da shlëdhën, pa, hajtë. Hajde, Luli, hajde, qu, hajde, në rejtë, se nuk të bindur në të, kësa ti me shkru po djetë. Une nuk e di, gjuën si shush për të krejnë, mërë. Hajde, me gju pajmunit, me kohë me dur fullëm, sa dhe? Sa dhe? Me që vilkamen s'ki shka. Vilkamen. No, ma një, hajde, se jalu i lujërën e... Ka thirë, baba. Ju. Edhe, nësë të thirë, mësë ja qëllë. Që të të kanë thëmë si këllëm? Që është të më kanë thëmë, a i Gjyllë, po? Përse ti pësa më kujtëm, po shkej përfshi. Në këtë të shpirtë. Sfarë artiste.
Ua, qa mirë i ka ra pasada. Ekspert jam, ekspert. Veshe në shtab ka mirë. A dhe fa, një ropa ashtë ashtë në grise. Këmë e di që ashtë tinë për më. Hajt, gjyë, hajt. Një më ishe vdi pak. Oh. Ja që është një dy ena. Qa pa bëti njëri atë? Kom dollim pa ujsh. Po pëshaj pak. Sa mirë pesheta. A je lodh? Pa e mu hek. A je lodh një kutë poshti. Sa mirë pëdukës. Alim nërës, në bëte. I pashke linë të lëkta. Po se zhek, pake. Ma mirë, kleta për të rinë. Ha? Po, vëlla. Oha, atë një majna isha në shëbdi. Ja, bre, a për mi bjetët s'pira. E qëng, a pëdan? Ha? Qëng. Qëng? O. Ti hajgore gjithë me buve mua? Jo, më shëvdim shë hajgore, për një me qëngë, ta jep një trashë kështë të mahe. A, cëngë! Qëngë, për? Zdi që atë kuftë. Pa bere, bre, bere, hajtë ma zirë tikë. Që trashë të bikë, shper? Oj. Ja do të marë, ja do vdesh, ja do të marë, shëvdi, ja do vdesh. Qënë të hongëshin se jetë e mishtime. Uaj, shef di. Pa e një mëra pikotit vetë, maloj, gollë është e këm piktuhit. Tha toni dreqit. A, shef di, shef di, u shfe fëtje. Fika tje, hajkore. Hen! Mësi! Ja, mira, mira, hajte, hen! Hajke hoja, hajte, hajte! Pa këthe e mëre? Mira! Përshëndetje. O! Pak! A unë nështu për pages? Pra në, ja? A u ljo dhe? Ja, ljo. A u mirë? Allah i mirë, që të po ljo dhe me dhe na ka pak. Pak dhe që pak nëse bërë. A pëse për më shëllje pak qëllë? A, më në shkru më valet. A, kom shkru në shkru mira ju? Po, mirë, falë njërës. Ta më shëllje mirë ka të që pjebë zërë më, po i gotë shumë këke. Kena shumë punë, falë po. Po për kem krejt, a janë kualitet? Po, për e visarët e kena bukë direkt për Kosovë, s'pëse që ka vatë kena. Që të pëllegi shumë interesanti paske. Po, atë në paske shtimi një valla? Ja, ja, Allah e era sës për vjen. Ja, falë për vjen. Falë, po kena shumë punë. A, dhe ku ke ardhë? Jo. Se të ku ke ardhë, a? Ja. Qyqe, bëj, qyqe. Falë, më nëzësh pak se kena... A, një dhe me për viza. Qa për viza? A, e të shumë. Shumë jam një, jo, vedu. Se këm të vujnë, pak. Me full, me dikose kërkosh, po full.
veç pak se kam shumë punë, do të shku. Sa mërë... Kalim shumë mirë. O te, hej! Ka dalë kalzaj! Jo, s'po ne mërë. Sa mërë? Prerë! Dilë! Dilë! Për dilë! Ja! Shkaj, një mëtë! Haj! A ki sta pshatën të djoj? Jo? Ane, ane. Aha, qa është këshë tja ka dole? Sta është vrugët? Ma u nga po vendua shumë aku. Po të njërin i me, a vrove shumë, ha? Jo, shumë jo, po pak po. Ishe këm gollu në shëmdi. Unë e këm lopi vetit kata, e dhe? Po po, me kynë bështën këm ro. Jo, i shumë. Po, valjallë, ishe këm paguat i bështonin heq. I këm vetë bëllë. Pa hajtë se ku mja pagu, ma zi pas ke pështu t'i njeri. Shëshë zhoti. E ishta shumë gjatë u boa. Knej, zhermi, knej, për e zhinë qaj e dikujt. Pa valla, ku e mirë, të moru kallën. Valla, pa. A o gati ishta fni? Jo, dhe pak se pica ja njës arenat. A t'mova? Pa ti be. Ale më pjapi, gjishë pak. A pëse pja prish, po për e të dhe pak bot flija. Valoj vesh pja ndreqe, ishe vishe. Marak i kom pas tjetat. Qishe për e peta o zhë qam i kona. Shmoj pa tu, po më dëkët ashtë pa ty ish po mëj veç. Pja lo kohësh. Dvaft mirë ti njeri. Falim dere, a pja prish e te pak? Ja, ja, si a prish i flise. Ta në gjyme i pak? Ha bre, që atë të bëftë mirë. A bërë koti që të e kanë, po? Sheti, gjithmon, më godet në zhemër. Oj pa shteta ime, për feta. Ej, më zbozo shumë se këto... Dhe të këqiru me. Shpoti, ja. Gjitë ko, a. Ma prej, ma prej, për përshën e hopo. Qashtë, qashtë. Jene, këto... Jelë shëndujem pak, ma tashtë. Metë, mi mërët e njëri. A mosh piqeta? Po. Në gjyje ma shumë, gjyje që këm akë moshën, shumë akon, ha. Pa, këto më një bëjqit. Ha? Atë një bëjna i shëtë? Jo, jo. Që? Rëve që atë i shazin rë. O, në. U, hajtë, mërë që të saqë. E që ka dolje pësusësh. E shra me bu me te? Pa që t'ja dhe flisë për mi. Ani më shlive që vdise. A që ka dalë? Mirësht. Oha, dull floka e që vdi. Pa valan të zetë. O, po ma këthën dohin këtë. Opa. Aj, shep, valë, kë gjanë një pjallë që dërë. Gjanot e kia. Hajtë një mëj, ha? A më në mund të? Alo, jeshtë të përmën, dhura, i se vdija dhe në bërë, të ula që të për të këshyre. Hajt, hajt, uuuh. Që, që, uuuh. Plohë, këtë dëmë jashti. Rëtëlloj, lullë, rëtëlloj të pijhër. O, që farë të pija, oj, gjyllë. Kvalitet? A, të mira në plejtë, në tukë në qësh. Me që artest tje, lullë. Ja, malaj gjyllë. Hej, kur t'jen ambasadori, e të shetë që kena shtru të fija. A të që ka respekti është? Hej, kena më knoqa. Po, plus tani më sërëm ja kalcu dhe galerin, që shtunan të sërën dures. Krejt, edhe për të presëm, që shumë asë mirë gjyllë. Edhe më sërëm i kalcu që ka jetu hirë. Për i babës të thëmë? I kalcaj. Që është thëmë? Masë më shtenë vaj. Së Po shkej po bëna gati, sa kina me shku në prizem. Po, po shkej me prizem po bëmi gati, hajtë, hajtë. Hajtë, one po shkej po gati po bëna sahura, edhi, në galerijëm. Sa i mirë është. Esë di që atë kërështë ma qitë dë gazë. E dhe të mu. Sa mi për ti në qarapat. Për ti ndi.
Rëma drejt. Po, jo, në drejt i gjithë, po. A, pak fashada ka bu dhe vetën, a din? Që po më vjen shpesh me ly, Ski faj. Shëvdi. Shëvdi. A ta ka gjë një fure? Ha? Një fure. Që shdupsh? A në kështë e pak? Se shumë ta ka zë i pa më këshyr? O ka më shë... Qa është të më shumë? Qa... Kështë e pa këtë që të rruna? Që shë di? Peke unëm? Ha? Peke. Po, hajtë edhe njerë, hajtë? Jo, shpa dyherë, shë që e diçka tjetër, shë ti. Po, hajtë brevisa dhe njerë, hajtë? Shëfdi, tani në ndërë me isha, nuk banë shëfdi. Hajtë, se në omi zbuti që dhe njerë, hajtë. Shëfdi, po e pejle, shëfdi. Ha? Nja, e qua, hajde, po, qu me i kom, që gotë se u uftof lija, qu sa, qu. Shesh, ta shek opi. Qu, ma, pa tanë, qu. O, i sholat këm kishmet mërë e zhët që ku, bum. Ah, e gjitë koka. Gjita? Gjila, që shi e vaj? Mi, pa e ndirit. Që po vanit, që po kallani? Ju jeni këshikja? Unë këshikja, Ruka. Ruka? O, që shi e ti? A dhe që Ruk? Ruka më thojnë, po Rukije e ka. Rukije? Ma shkurt vaj? Ashtu gotë shumë, Rukije. Fifi limbit boti më kanë pasan Ruka më ka metë. Ruk? Po. Unë Gjile, kam emrin për Gjile më thasin. Unë Gjulia, kam qërë të ti. Falderit. Qa po bënë jatë shpukatë? Mi, falderit që jemi këto në këtë vendin tonë, kjo mbrytje nga UNESCO, nga femrat që jemi, kemi pasë dhunë, jemi në mbrytje në shtetit edhe, po kemi donacionet të ndryshme, faleminderit. O, vaj, sa mirë, këta të pia shka e kini shtru, vaj, fëtis mi disa burë. Këta të pia e kem një artist Lullën, i ka shtru, se kem një musafirë që nga vjen një ambasador, me nga vizitu edhe me nga përkra për drejta tëna. O, vaj, ambasadori po vjen këtu. Po. Ambasadori thuj shka nuk nalëshut vizat. Po vish këtu për nga bëjsh, kishe më nga marrë me të mirë. E rukë që me me të mu. Po, do bibert kuq, vaj më s'kindi. Bibert kuq, vish një tru që të bardok ma qesish. Bibert? Bibert kuq, pasullit vaj që i qesish. A, bibert kuq? Po, dhe. A, e që pikë të te? Bibert kuq. I kuq. Pikojtje. E suarekës. Tere ondës. Po, tere ondës, a i vësi ke patu brazilionkës. Ishte i volin e kini poqë. Jasha, tere ondë, jasha. Ke po. E kini kalla. Na, kitë Kosovën, matë mjërët. Mashallah, për shkërqeshe. Më tjo këti kitë, mi të halet. Ko jo, moj, ko shitë. Do mu sa firë, që ato disha të pasër me maru. Ko shia janë. Që biberin. I kanë, do fmitë për gajtë. A, Gjole! Falë! Bire të bibert kush të besionës vendurë, ose bibert kuq. E të arni, kuq. Bire shumë. Të kuq, lullë, të kuq. Që më njerë? Ku lullë. O? Që shi lullë? Për shëndete. Këshikja i unë këka. Këshikja që të kam shpijen. Kuqë të? Që të më njerë, pip. Ani, na pi gordi të më shohesh. Ti u shohë në ka njerë, këtu më thash që ta të pia shka i kini, vaj. Lullja i ka shkale. E nga me këshur shka o me këta të pia, kështu e thash të biber të kuq. Jo, që të më një tronë bardam? Jo. Mere krejt, lullja. Jo, vaj, gjyna se shumë mok, jo. Asha, zotin, këtë për nërë. O, aj, fali minerës, shumë javë këthej. Javë këthej, shka për të mirë, oj, lullja. Fali minerës. Fali Hajde, jo, Gjulia Povesha, faleminerës shumë. Hajde në qaj një ditë. Ju presa? O, faleminerës. Oj, Gjulis, që se ka marak të pëllota. Tu thot pura. Pse, më majen? Ka marak të. Aj, pa jo, Gjulis, mu që se më ka qenë që jem pak ma. Stere se vdini, hajde po shkojmë për prezeresis kemi ku. Se tani dhe me bo godi dereka në sana. Hajde, Gjulis. Shumë e mirë.
Ika, hajt për shkipe thire. Ushqa, këmi nokte, hajt se pe thire. Sefdi! Edhe mund ka më mollet për dashni. E ma jep dikush të kompliment. Me më thonë dikush sa mi për dukës. Me më këshirë dikush amel, si që rëshim kër e këshirë. Shpozum të bështë angon. A ne mërë. Unë e diqka tëtë, tak. Falë, Zoje. E së është problem. A më nga me vazhdu për nej, po? Por, nane. Mas me nje. Po, mas te. Mas te. Qashtë, nane. A ti një majdë në shka. Jo që po këshu një pakur në këto i kam në varën beja. A për minë, që të vëz. Sire, ma. Mos t'i ngrepja. Pa, sa vëllë kaka. Ka dalë, pa bukër është. Se vdime s'prek me dorë. Se vdime s'prek një me dorë. E, shumë bukër. Gjyllë. Gjyllë ta ojnë, no? Shumëra, për qenë marigona ku që zë kaka. Pa, valla. E të shpundore. Këtë njësh kaka. Ojnë, që atë e që unë e këqyri për juve? Që po këshyre me pak zojë, se në këshyre për këto, se këto. Këtë s'ka për të në mesin. Këti na, që të kanë mira. Që ke për Gjyllë, kaka? Gjyllë? Po dhe fekë si bjenë umri. Gjyllë? Po, talë. Që këshyre s'ta? Pa, ashtu mu? Sa e një, kaka. Së di? Lulia, dhe një këtu. Që? Në e këshyre s'ta? Së di? Shkojnë nga loma, që shkojnë ma ta fustona, dhe që mund është me zjedhë modelin. Po, pa tjetër. Qatë dhe gjak të në mu, hajt, lille, lille. Alë, për emocione dhe kam se për përqenë shumë. Që dhe e dhe një. Gjyllë? Për mu. A një një dhe lulle. A shkojnë mu vingë shumë. Zobre, amen, nërgë zë të një më ngurë. Pa, Lule, pa. I në emocionu. E, dhe më po emocionu dhe gjyllë, pa, pa. A, da, me shkëmi për u. Shkani që, që t'ja është. Lule, me zhëkëtën e vje, me martu dhe kërësëm dhe. A, shësë di, pa shkëtën e vje krepu, zëve. Së da ka minke, nishë të dyshin. Falë, zëve, po. Kërështë problem, në shërna. Me s'ku ki qefë mullë, pa. Më falë se shë Erika të ishë pak, po po ullë na pak. Vesh urtë na, vesh jemi piti shka? Jo, falemderit, jo se sa të veshën. Ullë, ullë dhe jo. Shumë të bukra. Falemderit. Këtë pundora? Këtë jënë pundore. Ma prezirejmi mirë. Shumë, baba. Për ne kësha po krejtë qytetë prezirejmën. Pa i Maholle Prishtinës është kështë. Po që pa Maholle Prishtinës është krejtë qytetë i krejtë të rëjeve etnike shqiptore. Pa të rëjve. U mu ma kona me qikolonë. Që të am pike pak. Qa me botash? A të elpin ka pak? O, po mirë për elpine, elpine, elpine! Së ja, heshka. Së? Stojnë me hollë. Elpine, ja përë! Së shakiti? Stojnë! Hec, ja përë! Në qeni, kur të vjenë ambasadori, mos të qeni si kur kërejt institucionit që dolin e i presën, na ullën, se na jemi zoja. Po. Heç, vjenë ambasadori, vishtë të rëmirë se ka orë dhe të thëmë datho. Jo me shkelin të pia, letu leto, e thëmë urnën e qakeni konkrete, se na jemi femna të lëndume. Po. Misë he jemi të lëndume për familjeve të ona, jemi të lëndume që s'përreja një liberalizimin e vizave, edhe me t'ja thonë pëtyrë, se s'kime nevoj, hello, how are you, pse, gjë. Pse nam gjithë mërë mas t'yne. Ikë.
E, kështu që rëni fëtër distancë, së nani. Unë e pa fjallë. Se me në me thonë, në jem shqiptarë. Kër ka në egzistu shqiptarë, nuk ka egzistu bëta. A që ashtë? Po që ashtë në kojdi diçka? Ti po jeve u visë? Po vinë. Po vinë. Rëne. Willkommen, willkommen. Willkommen. Dëfëni i lutëm, you know, te pijen zërë gudë. Thank you, son. Hello. Hello. Welcome. Sit down. Welcome. Welcome. Hello. Sit down, sit down. Sit down. Hello. Hello. Mr. Ambassador. Milita. What's the Milita? Milita. Respect. Milita, respect. Milita. Thank you. Danke schön, willkommen hier. You know. Do you eat? Albanian people is danger, man. Yes. Eat, eat. You know, want eat. To eat traditional food of Kosovo, you know? Ja, min gopër. Isko. Ja, min gopër. Drink, drink. Drink. Drink ti? Lage pak. Falemderit, falemderit. Danke schön. Das kommt so mir. Thank you, USA, for helping us. Very good omen. Husbands beat us. Thank you, thank you, thank you. Thank you, USA. Ja, shkuptan, shkuptan. Për këta gjithë, për këta gjithë, se te edhe gjuhën se se dhije në rica falit kështë. Herë. Herë, herë. You know, woman in Kosovo. Husband, you know? Brutality! Oh my God! You know? Shumë kështë. Kojpa. People Albanian. Danger. I want visa. Very, very danger. Kalzete. Freedom, freedom. Visa. No, give visa. Visa. It's, you know, father. My father, oh. My father. Me. Pam, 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 oh. You know? Shum I am good, për Zotin, good. Po të kënëja presin kohën. Apo. I like... Ich liebe dich, your Deutschland, for... Qe për në apin visa? Për ima? Oh. Congratulations, visa, yes? Shqeqoni nuk... Ha? Nuk po kuptoj pëse flisni të gjithë anglisht. Sa mire pas që në të gjuën. Qështë mënë ambasadorat, Kosovë i respektojnë a shumë se e pësoj gjuën Shqipe. Neve për avjen ka që nuk e dina gjuën e juj. Për si të që tjetë, falimindiri shumë që keni alë. Ju si vend, ju si e përparcëni bashkimin evropian, për kena që me na e pak ma shumë drejta neve. Me na e pëthun dhe grande... Mani, mani! Me punu, ka dole lule. Për shambull, Lulja është kreatur, i dënë gjyra. Designin, fustan, ho. Vetëm pak, se më duke ka një kështë kuptim. Po, po që e ka kështë kuptim? Ha? Ju në keni thonë që këna ka onë një vjetër që ka marrë dhe ambasadori vizit. A jeni ambasadës franceze, ambasadës angleze, a i Amerikës. Është shumë një kështë kuptim i ma këtu pas ka ndohë. Nuk di për zotin, nuk i ka në informuar si duhet, mirë po unë jam ambasador nga Shqipëria. Ha, ha, po, vaj. Pse talësht ti? Po nuk po talën për zotin, po kështu nuk ju kam të reguar. Dhe më thonë një ambasadër Shqipënis. Ambasadër nga Shqipëria, për zotin. Hajde, sa skopi ju nga Allah. Me të vërtetë më vjen shumë kesh për ju, më vjen kesh për çdo gjë që për ju ndodhë, mirë po do t'ju ndihmojmë, me aq sa mundemi, do t'na keni në krah. O, ju ndihmojnë e venin e ju për ata, po si të që tjetë, mirë se keni ollë, ama dhuratën, lutem, ne dhuratë speciale keni zëtri ambasador i Shqipënis. O, që kësha e pesë, vishaj, të gjithë. E, keni një dhuratë nga Brands Lux. Kosova që në shofa nuk i nevoj me hekurus e që. Që që të një jo, me hekurus? Peglatë. Me peglatë. Me hekur. Po, me hekur. Po, kja është për ju, bëzotri ambasadrat. Ju parim derit, kjo amirë. Sa herë që të bini me flejt në këta që në shofa, do të në kujtoni neve.
Në të vërtetë po, unë jam shumë i lumtur që ndodhëm këtu sot në mesin tuaj. Apo. Dhe është privilegj për mua, për Zotin po, nuk po tallem, nuk ha tallesh ti. Vetëm pak. Tallesh. Ne ju dham juve dhurat. Po. Kurse ju na jepni neve nga një pasaportë. Shqipërisë që do të dojnë. Po, pa tjetë. A ne ka i pasë është zbonë, no? Po, pra, albasë. Shqiqoni, kryeministri i Shqipërisë që dini, ka bërë biseda shumë të ngushtë me Bashkimin Evropian, dhe në qovë se ata nuk të ka liberalizojnë. Thujtë të tajmë ka i visë. Ka i pasë është. Po, po do bëjmë të pamundërëm vetëm për ju, për gratë që janë falimderit shumë. Falimderit. Falimderit. Mishpak se janë dikush. Edhe ndakon, mishpak se janë dikush të mesafer. Së është asgjë. Po me po pare që mi ka kopë tja. Zoja Gjyle? Po? Porësi për ty, Ludma. Falimderit, mik. Miru pofshi. O, sëtë. O, prej ku i fjallë? Nga Konstantini. Nga Konstantini për ty qilë. Gjullë, e jam.